Edhe gjatë ditës së mërkurë në Tetovë dhe Gosivaru realizuan kontrole të automjeteve në komunikacion nga anë e policisë, në kuadër të aksioneve që realizohen gjatë disa muajve të kaluar. Në Tetovë janë ndaluar dhe dënuar 50 lloje të ndryshme të kundërvajtjeve, më shumë vozitje e shpejtë, skadim të regjistrimit apo parkim në vende të palejuara. Vozitësve janë përgatitur 34 dënime me mandate dhe 13 flet pagesa sipas ligjit për sigurinë në komunikacion rrugor, dhe të njëjtit i presin dënime adekuate në bazë të kundërvajtjes. Po ashtu edhe në Gosivar janë konstatuar dhe dënuar rreth 30 vozitës. Në ndërkohë, automjeti i Merimangës ka marrë 3 vetura për parkim të gabuar.